Po këtë që thoni se në politikë gjithçka është një farë lloj hipoteze, por vërtetimi ndodh atëherë kur hapen kutitë dhe numërohen votat dhe me këtë pajtohem. Domethënë është një farë relativiteti në politikë sa i përket konstatimeve, dhe unë gjithmonë pajtohem me këtë pikëvështrim, me këtë pikëvështrim. Mirë po, ta keni parasysh që ekzistojnë edhe disa tendenca racionalisht të shpjegushme në për kontekste të caktuara politike. Për shambull, trajektoria e vetëvendosjes dhe ngritja e pandalshme prej vitit 2014, e pandalshme e vetëvendosjes, asë njëherë nuk kemi morë vota më pak, kemi morë gjithë një më shumë. është një lidësi e cila mund të konstatohet prej rrjedhave politike, të cilës duhet t'ja japim një shpjegim. Cili është shpjegimi? Okay. Shpjegimi është kemi pas politikan të tjerë dhe jo të vetëvendosjes, të cilët kanë qeverisur keq dhe populli i ndëshkon gjithnjë më shumë. Dhe ti këtë fuqi dhe këtë tendencë të popullit nuk mund të ndalesh me makinacione, që po mundohen PDK-ja me LDK-n. Pra nga sa kuptoj unë, ju do t'ja lini gjithçka votës e cila t'jetë ultimative, e fuqishme, e panegociushme dhe ashtu. Ju japi të gjithë pushtetin që t'keni mundësi të aplikoni. Një verdikt për cilin do t'kemi respekt. Pyetje, partia është bërë më shumë ideologike? Vetëvendosja, unë konsideroj që në kuptimin programatik edhe ideor ka qenë lëvizja forca e vetë me politike e profilizuar ideologikisht në Kosovë dhe e patrembur për ta treguar ideologjinë e vetë. Për kundër të tjerëve të cilë të duke filluar nga ajo që në njërë të pavetdishme aplikojnë duke ushtruar pushtetin një ideologji të caktuar, deri te ata të cilët kanë kontradikta të jashtë zakonshme dhe një ndonjëherë edhe qesharake, do të shtoja unë, ideologjike. Do më dhe në, ti po më thua mua që... Njëri prej antarëve të kryesisë të Partisë Demokratike të Kosovës, për shembull, ma ka treguar një detaj, i cili mund t'ju duket edhe qesharak ndoshta, për sësi ndryshojnë ideologi të partit e ndryshme. Kjo parti, kur u themelua, për shembull, e ka pasur në programin e saj që ka qenë parti e majtë, do më thonë, duke filluar deri social-demokrate, po, edhe ky antar i kryesis, i cili kështë qenë në një konferencë në Londër, dhe i cili mburej që i përket një partije social-demokrate të majtë, përgjithsisht, të spektrit të majtë, pavarësisht se ku e vendosim, a më e moderuar, apo që fare, ishte atje duke diskutuar, pikërisht atje duke umburur se si i përket një, kur po e lexon lajmet që partia ti befasisht është bërë djatë. Dhe nga sot nuk do të jemi të spektrit majtë, nga sot jemi bërë të djatë, apo jo. Kjo është një detaj ndoshta i cili e ka dhe onën e vetë komike. Ti mendon që ju jeni në një kuptim në paqe me faktin që keni ravizuar fort një profil ideologjik, cilit i qëndroni le themi besnike dhe e konsideroni një kështyllë të rëndësishme të shprehjes së partisë. Po, ne mendojmë që këto fusha të cilat artificialisht dikujt mund t'i duken të papërputhshme, për shambull, atë dashuria, patriotizmi, në kuptimin e dashurisë ndaj shtetit, ndaj vendit, socialdemokracia, e cila është, do të thonë, në një farë mënyre, politika e atyre që kanë më shumë të nevojë, në kuptimin socioekonomik të fjalës, dhe unë të ashtrish dorën më të varfërre, më së pari. E derit e politikat për një arsimim më të barabart dhe mundësi për të gjithë pa para, pa shpenzime. Një sigurim i arsimit publik me një qasje të... Kam një frikë që dashur pa dashur, sajer që e kryoni këtë profil, sajer që e formuloni këtë profil, mund të trëmbe në Kosovë për një rëshqitje në një leftizm të skajshëm
të lëvizjes në momentet caktuara. Megjithatë, këto janë gjëra që jo domosdoshmërisht, le të themi, mund të konsiderohet një ngjarje tmerrshme e cila mund të vendoste fatin elektoral të partive në Kosovë. Jo, ne nuk e kemi fare për turp. Që ta themi që jemi vetëmi subjekt i vërtetis socialdemokracisë në Kosovë, nuk po guxoj të them ndoshta jo vetëm Kosovë. Mirë po... Pse, ky është sport tani, të gjithë merren me botën dhe me kështu e hapin atë... Jo me botën, unë... Me Shqipërinë, do t'a flasim, pa dyshim Shqipërinë fort. Si kryeministri, si ministër i jashtëm, a të pati lezet puna? Ka qenë një punë për të cilën unë kam qenë dyshus. Me qenë se për nga formimi, dhe më dhënë, prapavia, kështu, le temi, intelektuale, kulturore, prej filozofis e deri të parlamentarizmi, dhe më dhënë, prej Greqis antike e deri të revolucioni francez. Mu ka dukur që jam më shumë në këtë rafshin e gojtaris. Ti pa dyshim, e ndjeve vetë një ministër të jashtë, më të mirë se Gent Cakaj. Jo, tash nuk jam për të bërë krahasime këtu. Asun nuk jam krahasime, asun nuk e bëj, ishte kështu një batut televizive. Atë që më pak të vetës me një ministër tjetër. Mos rastësisht i e penduar për shkarkimin e Vlora Qitakut? Jo, ka qenë një vendim i cili ishte e mora për arsye që ta vendos liqëmërin në Ministrinë e Punëve Jashtme. Pra, nga ato tri qëllime që i shpjegova madhore... Ishte pak si shkarkimi i bordeve. Si me thënë, është ndër... Unë do vendos liqëmërin, vram, shkatror, këthirë, regulo, që të vendosë regjishmën, dhe ndërko është bërë një lëmshimat. Puna e parë që kërkova në MPJ atje, thash mi silni të gjithë zyrtarë, ambasadorët, konsuit, duke përfshirë po ashtu, edhe konsuit, edhe figurat më tullëta të nivellit diplomatik, të gjithë ata të cilt e kanë kaluar mandatin. Janë duke e kryer punën e tyre për te i mandatit ligjor. Po pse kënë nëzitim, zotë i ministrë? Nuk ishte nëzitim i madhë për t'i e një njëzë. Unë vonova 10 ditë. Në 10 ditë, në 13 e vendosi Kuba mardhënjen me Amerikën e me Hrushovin në vitet 60. To me thënë, në qofë se ti sot do ishe vendosur vrenë përgjitja për elegancë. Në qëmë se ti sot do ishe vendosë ministri ashtu, do të kështë e bërt një të njëtë, qarë mendimi këti për zonjë Qitaku ndër të tjera? Si ambasadore e Kosovës në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Unë mendoj që ka një dallim mes asoj punës saj të prezentuar publikisht dhe një dimenzioni tjetër që është ndoshta ona asoj e padukshme, e cila ka qenë afërsia e saj e pamohushme, dhe të cilën ajo nuk e fshe, dhe më dhe në ka shpjeguar, me presidentin. Glau, këti bën një... Dhe problemi ishte këtu, për mendimin tim, kërë kam lërësuar në... Kjo nuk duhet ishte e mjaftushme për të shkarku zonjën. Mandatët okej, edhe ajo ajta diskutojnë. Për aty nuk ka diskutim... Edhe ajta diskutojnë, pa afërsia me presidentin? Jo, afërsia me presidentin, po kur një njeri vendos në peshore ato që do të kryoj për vendin e vetë, sepse ti je mision diplomatik, mision e shërbim. Shërbim është ushtria, dhe shërbim është diplomacia. Këto që unë shërbime. Ti do të vendosësh në rend par interesat e vendit, interesat e shtetit, dhe atyre do të shërbesh dhe ti interpretosh, ti përfatsosh ato, ti mbrosh. Tash, kur në të njëjtën kohë në anën tjetër të peshorës, është një figurë politike e cila ka disa projekte alternative, si që është e presidenti jonë për shambull me ndryshimin e kufive të Kosovës. Dhe kur këto dyja ndeshen, nëse ti je më afër figurës politike, se interesave të vendit, mund t'in transformosh edhe bindje tua për shkak se ja ke hatrin, kësaj figurë politike. Këtu, unë e kam vlerësuar, do më thonë, këtë...
Domethënë ai nuk përzierjen. Domethënë ai nuk ishte një ai nuk ishte megjithatë në analizën tënde të sotme një veprim i nxituar. Si më thën, kishte një lloj, shikoj sa i përket mandatit, ajo doli. E dha një intervistë. Po e di, e kam edhe kohët e fundit bile konsideroj fare normale. Do ta respektoj vendimin e ministrit. Krejt ashtu është. Duke shtuar edhe një fjali që nuk do të bëhet mish për top mes presidentit edhe ministrit punëve të jashtme. Sepse e ke parasysh ne fushën e politikës jashtme e ndoj me presidentin. Blau, këto do të bëj një pyetje në raport me atë që po ndodh me gjykatën gjykatën e famshme. Mendon që ka ndryshim në jo vetëm në akt akuzë, po në qasje, mendon që ka një ndryshim midis rastit të Thaçit dhe rastit të Haradinajt. Si e trajton ti? Si e trajtoni ju? Si i trajtoni ju të dy rastet? Njëri ka që kryeministët, e ti ishë president, të dyja filmë raga. Dalimi është i madhë, me qenë se zoti Haradinaj është trajtuar dhe më herët disa herë. Për të ka pas hetimet shumëta dhe ka përfunduar në gjykatën e Hagës. Dhe procesi i tij ndaj tij është mbyllur në mungesë. Nuk e kisha fjalën këtu. Në mungesë faktësh. Nuk po lexoja mënyrën se si shkon ajo. Unë po them në konceptin tënd, në këndvështrimin tënd, të dy rastet janë njësoj apo janë ndryshe? Jo, unë mendoj që ka ndryshime, po mund gjejmë edhe elemente të cilat janë të njëjta. Të më thënë, ti qanë djenë shablon. Ti qanë djenë për thirin e Thaçit në Gjukat? Ti qanë djenë ti për thirin e Thaçit në Hagë, si me thënë? Ti o ta mbështesi? Unë mendoj që thirja e ti, e Kadri Veselit dhe shumë të tjerve të cilët janë përmendur dhe emrat e cilëve janë lakuar, mendoj që nuk është mirë për Kosovën, do tjetë një dëmi madhë për Kosovën. Pse? Për arsye se qasja e thirjes edhe e emrave të cilët janë prezentuar nga kjo gjykatë speciale ka të bëj me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qytetare të Kosovës. Si më thënë, po tentohet, kriminalizohet, shtabi i përgjithshëm i ushtrisë qytetare të Kosovës. Nga ky dimension... Më lejo të bëj një pyetje ndihmëse se këtu, do më thënë, ju nuk e shikni këtë si një rast personal të Thaçit, individualisht, ju se ndryshe po ta kishit parë individualisht me qasjen që keni, ndoshta nuk do t'ju kishte ardhur atje. Megjithse Dick Martin në raportin e tij është munduar që të mos duke dashur që të distancohet nga akuzat goxha të qëndrushme, se ai ka një kaus të qartë kundër UÇK-sit të till, ai e ka përdorur një terminologji tjetër në raportin e tij. Për shembull, ai operon me termin grupi i Drenicës, që është, le të themi po ashtu një term racist, do të thoja unë, që ti kvalifikosh disa njerëz të cilët... Përshka këtë teritorit. Aty ka plot të cilët nuk janë të Drenicës, po kupton, nuk janë të Drenicës, dhe, domethënë, etiketa në kuptimin e që ajë të në tënë me paracitë si etiketë. Do më të për ty, kjo nuk është një e rastit, kjo është një silur i mirë organizuar për qëllimet saktuar. Kjo është e qëllimshme, duke përdurur dhe terma të cilët janë geografik për që lidhen me mënyrën se si ka operuar UÇK-ja me rezistencën brenda Kosovës, me fillimin e luftimeve të para të ushtrisë qytetare të Kosovës në rajonin e Drenicës e kështu me radhë. Të thuash grupi i Drenicës, për shembull, aty ka një tendencë të qartë. Por po ashtu kjo tjetra e gjykatës që të fillohet me krerët e UÇK-s, bila aty e lezova një fjali në njërën prej dokumenteve që thuhet senior responsibility në anglisht, pra do tjetë target përgjithsia e nivelit të lartë. Kjo është shqetësuese, pa asnjë diskutim, për arsye se po tentohet që të goditet në krye ushtria qytetare e Kosovës, pra të operohet përmes institucioneve të UÇK-s. E pse mua po më dhem zemra në këtë rast? Për arsye
se të dhimbje të Kosovës. Jo, ajo, po se po, ajo është parimi i vetvetishëm i ekzistencës. It goes without saying, që thonë, anglisht, kuptohet pa e thonë heq, po për diçka ma specifike për cilën ka nevojë për shpjegime. Për Serbin, e cila ka qenë shteti okupator, agresor, genocidal, në Kosovë, nuk ka pas trajtes të tillë, që të trajtohet për shembull hierarkia e ushtrisë sërbe, që të trajtohet Dikoviqi me gjithë oficerët e tij, që kanë hyrë fshatrave të Kosovës dhe i kanë bërë 364 masakra të regjistruara, për cilat ka fakte me kamiona. Dhe faktet i ki ende, për ato që nuk po mund të gjenden, dvarrosura në për dhjetra e dhjetra, vareza masive në Serbi, për cilat Dačići, po ankohet, se po ka disa sërb të cilët po tregojnë për vareza masive në Serbi. Tash ta ke parasysh prej kësaj, pe një popullit çlirimtar, Pe një ushtrie... Ti trajtohesh si një popull që... Ti trajtohesh, ti trajtohesh një institucion i cili pas ka qenë një ushtri absolutisht e organizuar në kontrol të territorit dhe me qenë se ka ndodhur aty krime, atëherë do të dënohet shtabi për gjithshëm i ushtris dhe pastaj hierarkia deri në fund të poshtë gjithë se cili. Pse po na e bëni këtë? Vetëm pse kemi politikan të korruptuar, vetëm pse nuk po na mbron askush, vetëm pse jemi të dobët. E Serbia me 10.000 kriminal brenda, ushtar, policë. E ke thënë këtë si ministër i jashtëm? E ke thënë diku? Unë vazhdimisht kështu flas me ndërkombëtar. Kudo që jemi, kudo. Kjo është gjuha ime si në parlament, si me ndërkombëtar, si kudo. Dhe edhe në Kombet e Bashkuara, kur domethënë kur e patëm atë që e pata atë paraqitjen edhe atë konfrontimin me Dačićin, ja thash çështjen e ushin hotit. Me këto fjalë do të flasim me Serbin. Sepse ne nuk e kemi fituar luftën me Serbin, pse ishim 5 herë më të fuqishëm ushtarakisht. Nuk është kjo pika jonë. Ne kemi të drejtën historike. Ne kemi superioritet moral, kolektiv, historik, sa i përket asaj që ka ndodhë në vendin tonë. Kjo na çliroi neve nga Serbia. Sepse për këtë fakt, për këtë të drejtë, ne ishim në gjendje, pra për lirin tonë, ne ishim në gjendje ta jepnim edhe jetën. Po jo pse ishim më të organizuar se Serbia, jo pse ishim ushtarakisht. Ata i kishin tankset, po ne e bindëm botën. Dhe ky diskurs prej politikanëve tonë është braktis. Prej 2011-s ne nuk e mbrojtëm këtë të drejtë. Ne mendonim që duke u afruar me Vučićin, e duke u shitur si më të moderuar, do t'i pëlqenim Bashkimit Evropian. Do t'i pëlqenim botës dhe në këtë mënyrë do të surfonim më gjatë në ujrat e politikës së moderuar. Grenell. Kjo na pruri deri këtu kur ne të jemi në bankën e të akuzuarve, kurse Vučići të jetë i preferuar i Bashkimit Evropian në çdo aspekt. Edhe në aspektin e integrimeve janë më shpejt se ne. Ne jemi të fundit në çdo aspekt, as liberalizimin e vizave. Kjartë. Nuk e kemi madje. Flasim pak për Grenell. Çfarë ndjesie të jep personaliteti diplomatik, si më thënë mënyra se si operon në diplomaci Grenell. Si më thënë, nuk duk sikur këtyre njerëzve të prerë, parimor dhe si më thënë absolutist ju gjet një hundlesh hawkish dhe trumpist për t'ja mbyllë gojën ose për t'i pagu, për t'i, si më thënë, për t'i dhanë pare me mbulgojnë, dhe me u futën rjedha. Kështu ishte konceptimi dhe si ka qënë raporti midis ju? Ajo që bie në sy në shikim të parë, sa i përket Grenellit, ka pas të bëjë me faktin e i cili ishte i gjithë pranushëm, që përbën një politikani cili e ushtron politikën më shumë jo tradicionale, jo konvencionale. Ma përcaktoj më mirë. I ka ato, do më thonë, si me thënë ishte, le të themi, brutal. Jo, po, edhe në ato që i thoshte, duket shumë i pazakënd. Do më thonë, e para që na e tha, kur e takuam ishte që ati nuk i intereson politika.
faktikisht nuk... Sa i përket relacionet Kosovë-Sërbi, rajonit, unë kam zgjidhjet të ekonomisë. Mos më flisni shumë politikë, sepse zgjidhjet janë ekonomike edhe në rajon do të kemi... Si me thënë, me zgjidhjet ekonomike mbyllen si pas ti të gojët e halëve të tjera. Mirë po, këtu jemi në Balkan, jemi në Evropë, dhe politika ka krijuar shumë shtrezimet të problemeve. Dhe kur mundohemi të detektojmë problemet, është fort mirë që ta detektojmë përgjegjësin e probleme. Është sikur, ta zëm, gjatë shpërbërjes Jugoslavisë, edhe gjatë krizës atëherë të kishim thënë, shikane, mu nuk më interesojnë luftrat, mu nuk më interesojnë politika, unë jam të ekonomia, po veç, shiko, Serbia e mori gjysmën e Bosnës. Po të kishte thënë Holbruku kështu. Unë mendoj që Serbia do të ishte dyfishi i territorit saj. Sa ka territor sot. Por Holbruku nuk ishte kështu. Holbruku thoshte, jo, jo, kjo është politike. Në konteksti është politik dhe do t'i gjenë, dhe do t'i zgjejmë zgjidhje politike. Po cili është përgjithësi? Political, bile. Cili është përgjithësi? Përgjithësi është Miloševiqi, cilin do t'a bombardojmë. Kjo është zgjidhja, nuk ka zgjidhje tjetër. Ose s'paku opcionet ushtarën në fund ditës. Kështu që mendoj që edhe në kontekstin e tashëm, në kontekstin e tashëm, nëse e sheh Republikën Sërbe dhe Dodikun në Bosnjë, se çka bën ai? Nëse e sheh se çka bëjnë forcat pro Vučić në Malë të Zi, duke u munduar që të bëjmë puç edhe ta kthejnë ka Rusia, duke hequr Malin e Zi nga NATO-ja dhe duke çnjohur pavarësinë e Kosovës. Nëse e sheh se çka bëjnë në Kosovë, me të gjithat fushatën e çnjohjeve të Kosovës e gjitha këto, unë mendoj që troublemaker në Ballkan është Serbia. Kosova, çka po bën Kosova? Kosova po përpolitet për me mbrojtë suverenitetin e vetë. Në një shtet që e ka shpollur dhe që tek e fundit e ka njohur shumica e botës demokratike. Ajo që ndodhi në Shtëpinë e Bardhë ishte një lloj abortimi i një gjëje më e mirë që mund të ndodhte, apo ishte një ndoshta një parodi e asaj që do duhej teknikisht të ndodhte, apo kishte një vlerë? E konsideroni ju gjithsesi një ngjarje me të cilën o në përmjet të cilës Kosova ka fituar gjithsesi diçka? Unë mendoj që ai dokument më shumëti është nevojitur fushatës së presidentit Trump. Sepse, do më thënë, shtetet e bashkuarat Amerikës, si që dini janë në fushatës gjithdhore, presidenciale, dhe ajo letër më shumëti është nevojitur presidentit Trump, me qenë se aje ka një vizion të caktuar se si do të funksionoj bota, rajoni, Balkanit të ke fundit, edhe nëse e keni pa në dy prej shteteve ku ai dolin në fushatë zgjedhore, e përmendi rasin që ka arritur të bëjë një marrëveshje të tillë dhe që e ka ndaluar vrasjen mes shqiptarëve dhe sërbëve. Nga ky kuptim mund të quhet një mbi thjeshtëzim e asaj që i relacioneve tona me Serbinë, sepse këtu ne nuk jemi në luftë prej vitit 1999 dhe 21 vite nuk jam pak. Mirë po, në anën tjetër, ekziston rreziku i një tensioni të vazhdueshëm për shkak të përcaktimit të Serbisë, për një armatosje të vazhdueshme, për të mos hyrë në ombrellën transatlantike të sigurisë, me këto politikat e saj për me destabilizu Bosnjën dhe për me e rëzu qeverin në Malin e Zi dhe për t'ja ndryshuar kursin politik pro përëndimor Malit Zi, të gjitha këto du t'jen shqetsim për presidentin Trump dhe për Evropën, për përëndimin në përgjithsi. Por shqetsim qenka një kryeministër i cili po ja vendoska Serbin reciprocitetin. Serbis reciprocitetin, si që është Albin Kurti të zëmë. Nuk mund të pajtohëm me këtë vizion. Vazhdon Amerika të trajtoj zotin Kurti si një partner, jo domosdoshmërisht, i shkushëm, pra i besushëm, ose i kolajshëm, produktiv? Nëse e përdor një fjallën partneritet, unë mendoj që Albin Kurti është partneri duhur. Për arsye se i plotëson standardet e të qenit partner, sepse shtrohet pyetja kur je partner? Partneri je
kur komunikon në mënyrë të respekt të ndërsjellët, kur nuk privohesh nga domosdoshmëria e dinjitetit. Domethënë ti më thua mua që raportet tuaja si parti, si lider dhe si lëvizje, si koncept me Amerikën sot nuk janë të bllokuara, të këqija ose të transformuara për keq. Në asnjë mënyrë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mendoj ambasada në Kosovë, mendoj që është mjaft e informuar që vetëvendosja do të jetë fituese zgjedhjeve të ardhshme. Dhe mendoj që do të jetë një bashkëpunim i shkëlqyeshëm në të gjitha fushat, duke filluar sidomos në disa fusha specifike. Shteti Amerikan ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në Kosovë. Jo vetëm për në aspektin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, po dhe në së brendshmi. Për shkakun në fushën e drejtësisë. Në fushën e drejtësisë, ata kanë qenë aq insistues, ata kanë qenë aq insistues, sa vetëm tua shpjegoj rastin e fundit, tërheqjen e tyre, totalisht, nga të gjitha instancat ku ata e monitorojnë, Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe se si po shkojnë zhvillimet në fushën e drejtësisë, ata në mënyrë, le të themi, protestuese, para 3 ditësh janë tërhequr nga gjitha instancat e këtij institucioni, të cilën ata e kanë monitoruar me shumë e kanë krijuar dhe e kanë monitoruar, e konsiderojnë pak si edhe fëmijën e tyre. Dhe tërheqja e tyre duke thënë që më nuk kemi shpresë sa i përket zhvillimeve të drejtësisë në Kosovë, sot e dha deklaratën një zyrtare e ambasadës, ishte shumë e ashpër, e përdori fjalën do t'ju vi turp nga ajo që po bëni në fushën e drejtësisë, dhe tha që Shtetet e Bashkuara të Amerikës më nuk kanë, kur tërhiqen, do më thënë që nuk kanë më asë më të voglën shpresë që situata është të përmirësueshme. Do më thënë ju djem po vini në fisë, konsiderohet, po gradualisht dhe nga dalë. Më duhet të bëj dhe dy pyetje. Nga të cilat njëra është pyetje thellësisht politike, ndërsa tjetra është një pyetje thellësisht private. Domethënë, ti mendon në përfundim të kësaj intervistës tonë që zgjedhjet do të jenë jo shumë larg, dhe ato do të prodhojnë një lëvizje vetëvendosje fituese bindëse me majorancë të fuqishme që do të drejtonte qeverisjen e vendit e vetme. Po, ose jo? Jo, unë nuk mendoj që vetëvendosja do të qeverisë e vetme. Okej. Unë i përkas atij mendimit që e konsideron të vlefshme një praktikë politike të ushtrimit të pushtetit me një bazë më të gjerë, se sa një parti e vetme politike. Mund të drejtoni partinë me PDK-n? Me PDK-n nuk më marr mendja. Po mund të marri dhe mendja. Me qenë se reformat aty janë jo eksistente. E reformat në parti? Por po aq janë jo eksistente edhe në lidhen demokratike të Kosovës. AK? AK-ja mendoj që është... AK-ja dhe reformat janë dy universe. Kështu të ndryshme. Ata janë keqësisht të përqendruar. Mendoj që AK-ja është e barabartë me peshën politike të një personi. Është Ramush Haradinaj dhe për të iksaj nuk shën do një... Ai që thot, pa dyshim që kjo është mendimi ytë dhe unë e respektoj zakonisht shumë, po në ambiente shqiptare, partit politike janë ekuivalence një personi. Dhe më thënë, në mënyrë absolute, nuk ka një njeri në Kosovë e në Shqipëri që nuk e konsideron vëtë vendosje një institucion që ka në thelbë dhe që ka një, dhe themi, që ka në komandë dhe në vizion Albin Kurtin. Si më thënë, tashi, liderat në Shqipëri këto janë, dhe me që natyrë shumë shkuam kështu. Raporti me Ramën, si më thënë, vëvëja e Tiranës, e Shqipërisë, ndryshim ose jo, këndëvështimi raport me qeverisjen, si është? Mua nuk më ka pëlqyer që, si thua, e kam ndjerë, le të themi, një
gëzim, sa do që e kanë bajtur të fshehur, pse u rëzua qeveria Kurti. Kjo më ka bërë të mendoj që nuk e kanë konsideruar si një, le të themi, si një qeveri e cila mund të... Ti mendoj që qeveria e Tiranës u gëzua kur ra qeveria Kurti? Mendoj që, le të themi, ka pas një, le të themi, një ngrohtësi në shpirt kur kjo ndodhi. Kjo ju ka lënduar? Në së buti. Kjo ju ka lënduar në një sens? Po, në ka lënduar, sepse... Kam dikuar në mardhën e tuaj? Në ka lënduar, sepse ne Shqiprinë shojmë krejtësisht me një sy tjetër. Ne mendojmë që Edi Rama mund të... është kryeministri shqiptar, sepse kështu e kanë thënë rrethonat. Por vitin tjetër s'do tjetë. Por ne shojmë shumë për te i kësaj. Dhe ne nuk ndonë se mund të mos pajtosh ndoshta në disa qëndrime politike me zotin Roma, ne me zi pritëm që kur erdhëm në qeveri të i bëjmë projektet e përbashkëta. Por nuk ishte e njëjta gjë dhe në anën e kundërt. Bim natyrshëm në pyetjen e fundit. Si që duket që ta konkludojmë këtë pyetjen e cila ishte më politike, zoti Roma është... më shumë se sa në relacion politik me të tjera që në rëzuan. E kuptoj. Ju do t'jeni në relacion për këtë shkak në një loj, le të themi, reciprociteti, në një relacion më aktiv me ata që mund të duan të rëzojnë zotin Rama, apo keni ndërmën të shihni në gjarjen për miro për keq nga largë me një loj distance? Jo, ne absolutisht nuk përzihemi, në këtë që ndodhë, sa i përket kësaj politikës së brendshme të këti dimenzioni. Në disa dimenzione tjera e natyrisht që ne jemi të thirur që bile jo vetëm të japim mendimin tonë, për që të kontribuojmë një bashkimi sa më të madhë, një integrimi të dy shteteve tona, të heqim ato dalimet, barierat, këto që i kemi, po kur është punat e kjo, ta zëmë që kush janë, kundështarët e Zotit Rama, si fletaj ndaj atyre dhe ata ndaj ti, në to që e përbëjnë atë, le të themi, nuk po e kurse i gjuhën në këtë rast mizorin e politikës shqiptare të brendshme këto, se ndë njerë bëtë mizore, unë mendoj që vetëvendosës nuk i takon që të hynë këto dhe që të pozicionohemi në këto, por jam i bindur që ka nevojë për ndryshime dhe këtu edhe atje. Në të dyja, onë të kufirit. Dhe kështu, vim të këpjete e fundit, pjete e ime është kjo, si është me shëndet, Sherif Konjufca? Dhe qëfar bënë në jetë, tani më? Shma bërë një pytje... Ta kanë bërë në njerë? Ekstra private. Pa tjetër. Pa tjetër. Në shta që të mos mbetet shikue se jashtë kontekstit krejtësisht, ti ma bërë këtë pytje, pra po ja vendosi një fusnotë. Pytjes që ma bërë. Fusnota e pytjes është që tjenje babajnë tim prej qyshmatit, dhe më në gjatë viteve 90-ta, sepse ka jetuar një kohë në Tiranë. Mendoj që... Po jo vetëm unë. Një ditë bile kur ishim në... Fizionomi shumë interesante, me një trimëri të qartur, një kurajo njerëzore, një burë i pa shitëshëm dhe i pa bleshëm, që është fitore madhe në lëtitët që jetojmë. Kër isha në pushim tash së fundi me të, në Shqipëri, ja hapa një muhabet të cilin a e kështë e haruar tashma. Ishte në Tiran, dhe ka qenë gazetar, i jepte edhe lajmet për televizionin shqiptar në atë ku, në vitet 97, 96, edhe në tha një dit, unë i kisha 15 vite, vlezrit e me më të vogël, në atë që ka mendoni, tha, të shkojmë të jetojmë për gjithmonë në Tiranë. Si e keni, që ka me ndoni, sepse, na pyti, sepse në familje, do në të timer të mendimet e gjithve dhe. Unë fulla i pari dhe thash, duat jetojnë Kosovë. Dhe pas ta i shprem mendimet se cilin në familje dhe në mënyrë demokratike. Gati, unë të kam të gjukë shtu, jo, bab, unë dhe qenë ministri jashtë në bile, edhe se të tjere duke mendojnë, edhe në kryet lë vëvëz mund vendosën një ditë. Edhe në mënyrë demokratike, jam mundëm atë që e kështë kështu si dëshirë, edhe prej atëherë kjo është jeta jonë në Kosovën.
Dhe Hugo, ti nuk do jesh në njëherë kryetari i BV-s? Besoj që nuk mund të jem. Ma marrë mendja që për të qenë kryetar i një subjektit të tillë, si që është Lëvizja Vetëvendosje, nevojiten disa veti të cilat më mungojnë. Ta zëm, ja vetëm një dallim elementar, ta zëm, që e kam me Albin Kurtin, po që nuk e ndaj në opinionin publik, po me qenë se emisioni jëtë është ma intim, sepse pak është dhe ersirë, ve jemi vetëm një të dy, mund të ta tregoj, pa e dëgjuar askush. Pa tjetër, pa tjetër. Jashtë këtit, pa tjetër. Jashtë kësaj sale. Ta zëm, unë, për shkak që natyra ime, do më thonë që është ma, dëgjush si studioze, si ma e mbyllur, si ma. Unë, tendenca ime është që mi vjedh kove të vendosjes. Tazëm, unë hullumtoj se si mund t'ja vjedh i kohën vetëvendosjes. Kurse aji e vjedh kohën të gjithve për... Për vetëvendosjes. Unë kjo është elementi i pari. Dyti element, tazëm, sistematiciteti. Unë nuk jam fort sistematik. Natyra ime është që jam më shumë të menduarit, letë themi, të teori, të ideologi, të argumentit. Do kësha dashur shumë të kisha një dysh si ty. Albini është shumë... prakticitetin e përmbyll mirë. Okej. Edhe shtrëngushëm. Okej, mjaft për liderin. Mjaft për liderin. Jo, këtu nuk ishin, këtu ishin dallime. Mund të thuash se ti po m'pëlqen më shumë. Por kjo nuk e bën liderin e mirë. A erdhe shpejt sot? Si më thon, mund të konsiderohet që nuk është e mundimshme më për të ardhur shpejt për një intervistë? Jo, unë erdha mirë deri në Tiranë. Okej. Erdha mirë deri në Tiranë. Mirë, nuk duhet të të mbaj më se ti s'ke ngrën dark, që jam i bindur që... Po, në Tiranë, një orë më mori dhe i sa erda në studion tënde, dy orë prej Kosovës, një orë vetëm... Këtu në hyrje, këtu në hyrje. Periferia. Këshu e kemi punën, me zi dali, me zi hymë. Po, nuk është edhe Prishtina fort ndryshë. Nuk ka vesh për të dëgjuar këtë mundim të madhë. Të falendurojë shumë që erda në studio. Ishte gjithmonë, kam... Ne kemi bërë një emision shumë mëte. Nina mirë kër flasim. Kemi bërë disa ne. Se dhja po të kujtuo ta emision i parë që e fatë në bërë. Do të ketë një 2-13 vitën dhe shtarë. Ka shumë, me fëndrejtë, dhe nuk duhet të alëm që të ketë shumë. Bile, kolegu im, Peka, ka shumë dëshirë të t'intervistuaj dhe aji, ka mënyrë dhe vetë shumë interesantet të t'intervistuarit, dhe tisa po më preptofe që do t'i vish edhe njërë tjetë kër Të dashur të rishikues, duke falendëruar Glaukun që ishte sot në studio, ne do takohemi përsëri javën që vjen deri atëherë, paçi një javë të mirë. Tani, unë nuk mund të dal kundër vendimit qeveritar për të thënë mos i mbani maskat gjithandej, po unë për vete kam vendosur që do t'i bëj një dy vrima kështu në për të, si të mos, në makinë brenda ku nuk ka kusht të më infektoj, ose kur të dal që të bëj shëtitjen majtës djathës. Deri atëherë, paçi një javë të mbarë.